Dhe do bjerë dje keni përjashtuar deputetin Flamur Noka. Pse morë këtë vendim? Njerë, dua, Jona, që kam respektin më të madhë për ty profesionalisht, t'ju them që televizioni juaj duhet jetë pak më objektiv në pytje e pastaj edhe në raportime, sepse nuk i takon një televizioni me licencë kombëtare cilët si një televizion provincial i cili shmang të vërtetat apo deformon të vërtetat. Cilat të vërtetat kemi shmangur? Ti asnjë, as gazetarët e Klanit asnjë, por është mirë që t'jeni sa më objektiv. Dhe që t'jesh objektiv do të thotë thua të vërtetën. Okay. Zoti Noka i kam komunikuar shkarkimin e tij nga detyra si kryetari i Komisionit të Sigurisë. Nuk e kam përjashtuar, por e kam paralajmëruar. Sepse nuk mundet që Partia Demokratike që ka kundështar dhe armikun e shqiptarëve, Edi Ramën dhe regjimin e tij, të mbahet peng nga sajesa, shpifje dhe keq informime që na devijojnë nga detyra jonë kryesore si opozitë, që është lufta ndaj këtij regjimi në gjithë format dhe mënyrat. Ne kemi lançuar iniciativa të shumta opozitare dhe do të lançojmë të tjera për të zhbërë dhe gryer themelet e regjimit Rama Doshi Rakipi. Dhe nuk mund të mbetemi peng i agendave personale që kërkon të ja kthejmë Partinë Demokratike në një bunker për interesat personale të kujdo qofshin këto. Prandaj shtrembrime të tilla nuk do të tolerohen. Zoti Basha, kush është lumi i qeverisjes gjatë qeverisjes së BD-s? Kush është lumi i qeverisjes? Ju a them unë tani një sekond. Pra, fraza të dala indirekt apo dhe këtu, nga kjo foltore, nga këto shkallë Partisë Demokratike, që janë sajesa dhe shpifje i shërbejnë Edi Ramës. Ato bën për demoralizuar demokratët, ndërkohë që e gjithë betejë ajon është që mos shkelmojmë mbi sakrificën e demokratëve për interesat e askujt. As interesat e mia, po edhe askujt tjetër. Kjo është arsyeja pse kam marrë një vendim me datën 9 shtator, në përputhje të plot me përgjegjësitë dhe detyrat e kryetarit të Partisë Demokratike. Për të shmangur çdo tollëvitje dhe mundësi përçarje që i shërben Edi Ramës, të cilës i fryn Edi Rama dhe regjimi i tij. Regjimi i Edi Ramës nuk përbëhet vetëm nga një grusht pushtetarësh të korruptuar që s'kan bën fare me socialistët e thjeshtë, por edhe nga oligark, edhe nga pronar mediash, edhe nga antarë të krimit organizuar. Fal, një sekond. Keni durim. Këta janë lumi i tranzicionit. 30 vjet ndronin qeveritë, këta vetëm pasurohen, tjerët vetëm varfrohen. Statusi juaj vetëm përkeqësohet. Dhe betejë e Partisë Demokratike, betejë e ime në krye të Partisë Demokratike është me ta. Kështu që këtu kërkohet fokus, vëmendje, guxim dhe mençuri. Prit. Nuk do të ikë, do të përgjigjem gjithë pyetjeve. A ka patur lum kohën e qeverisë së Partisë Demokratike? Pa diskutim që po. Një pjesë e kemi pastruar kur kemi qenë qeverisje, një pjesë nuk e kemi dalë dot ta pastrojmë. Njerëz që sot kanë kontrata me koncesionet e inceneratorëve. Njerëz që sot hapin gropa në Tiranë për të pastruar parat. Njerëz që kanë frikë nga gjëmat e tyre dhe që janë të shantazhueshëm nga Edi Rama dhe janë shantazhuar nga Edi Rama për t'i shërbyer Edi Ramës apo promovuar nga Edi Rama. Që këto para të vëna me praktika korruptive gjatë kohës që qeverisim ne, t'i përdorin për të shantazhuar demokratët në një rrugë pa krye. Dhe ndërkohë të akuzojnë kryetarin e Partisë Demokratike se po u bë ka presion demokratëve, kjo është e patolerueshme. Ndaj një gjë ta keni qartë. Partia Demokratike është shpresa e vetme e këtij vendi. Është shpresa e vetme e shqiptarëve për ndryshim. Ky është një moment fundamental ndryshimi. Kushdo që mendon se do ta kthej Partinë Demokratike në bunker për interesat e veta personale, që do të ndryshoj orientimin ton euroatlantik, apo që do të thyej vendosmërinë time për të përballur me korrupsionin dhe krimin e organizuar që përfaqëson Edi Rama dhe regjimi i tij, dhe bishtat e korruptuar të ish qeverisjes tonë, si që thash, një pjesë i kemi pastruar atëherë, por një pjesë kanë mbetur, dhe demokratët e din fare mirë kush janë, e ku janë, e se çfarë pazarësh kanë bërë dhe bëjnë edhe sot me Edi Ramën, kush mendoj se do të thyë vendosmërinë time të drejtim, e ka shumë gabim. Nuk do të lejoj asgjë dhe askënd t'i bjerë me shkenjë sakrificës së demokratëve. Gjithçka që e kanë bërë,
Dhe po e bëjmë, është në interesin më të mirë demokratëve, për të nderuar sakrificën e tyre, sepse po ju them edhe një herë, nuk ka shpresë tjetër për ndryshim për Shqipërinë dhe shqiptarët, përveç Partisë Demokratike dhe Demokratëve Shqiptare. Zoti Basha, vendimi për zotin.